Kujdes nëse qarkulloni për gjatë segmentit rrugor Puk Fusharrës, terreni i rrëshiqëm mund t'ju rrezikojë seriozisht duke shkaktuar aksidente me pasoja fatale. Lubrifikanti i derdhur mbi trupin e rrugës duket se ka krijuar një terren mjaft të rrëshiqëm, çfarë shpesh ka zënë në befasi drejtuesit e mjeteve, të cilët rrezikuan seriozisht daljen nga rruga gjatë ditës së sotme. Edhe pse është ndërhyrë nga shërbimi zjarfikës për larjen e trupit të rrugës, sërish terreni është i rrëshiqëm, ndërsa duket se në disa prej pjesëve të këtij segmenti rrugor janë hedhur dhe dhera me qëllim evitimin e terrenit të rrëshiqëm. Pjesa më problematike është nga qafa e Batrës në drejtim të Krojit të Zojes përgjatë segmentit rrugor Puk Fusharrës, ndërsa shkak për këtë situatë mendohet të jetë bërë transportimi i disa transformatorëve elektriku si pasojë e pakujdesjes. Këtë të fundit kanë rrjedhur përgjatë të transportit drejt fshatrave të Pukës pas rreshjeve të ditëve të fundit, duke shkaktuar një situatë që shpesh ka zënë drejtuesit e mjeteve në befasi.